Përshëndetje. Faleminderit shumë që je në studion e emisionit ton. Mirëse erdhe. Mirëse u gjeta. Patëm rastin ta ndjekim premier këngën dhe klipin e Artit, i cili në kanalin zyrtar të Artit do të publikohet në ora 19. Art, faleminderit shumë që na solle këngën dhe videoklipin fillimisht. Faleminderit juve, gjithmonë kënaqësi të jem në ambientet e juve. Edhe po më janë shumë i që për të shëprap. Po takohemi sërish. Që shkoj artë realizimi këti projekti muzikor të cilin besoj shumë shpejt, do të kemi edhe në LED? Po, ka shku shumë mirë. Kja pas pak ngecin montaj, për shkak se qaj editimi i zemrave, ka morë pak ko. Nuk është editume, për janë skulptura që kanë qenë, dhe me thonë, të varu nga me një spango edhe u dashmi hek me ekstra montajera. Qaja ka morë pak ko se normali kishë dalë maherët edhe këmë bashkëpunu me njerës familjarë të me. Është motraja Marta Rushiti që ka bo directing video, ne ka menagju krejt që shka me rrje dhe videoja, konceptin. Po më që di që artën se kemi këtu prapa kamerave, se zakonisht e kemi gjithë punë mrapa. Kësa i dhe sënë ka ardhë. Për konga, i knaqër me komplet realizimin? Po, konga është pënu prej qëllë e klipës, SBS Entertainment, Jetmiri, Sharauto Jetmiri, Tu Bardhi, më ka një mu tepër, edhe vete këmë bo vijen melodike bashkë me Bardhin, edhe ka rrjedhë shumë mirë, një punë shumë efikase që më kam përmbush mu edhe ka dalë një balad e përzime me pëpë shumë e mirë që e këmë ndru me pas. Dhe zakonisht në balada është që ka pëmë duke të flanë më shumë ti? Po, që janë ma të dhemshme, që ka janë ma sad gjithmonë. Po, shumë shpej kanë marrë edhe dhe pëpë, kështë që së pëgut nga me full, tash publiku që pëmë shef edhe ma ritmike edhe ma verore. Pse, po të janë zemra ma shumë të muzika sad edhe muzika dhemshme, tash kështu më vjen pyetja automatikisht. Smart question. Në ashtë ta eksperiencët njëtë, shka një rrëth njerëzve, shka rrëth shoshnisë, shka një sene, më bojnë, më inspirojnë edhe. Në ashtë ta vetë jam tip, nuk jam tip i mërzitëshëm, as tip negativ, po më pëlqenë sadness, më pëlqenë mërzia. Se edhe konga dy qysh është pak me rrëthshme edhe në mërzi njerës shumë shpesh e gjenë vetën, sëpse kejtë kalonja në situatat ndryshme. E në ashtë ashtë ata, se jo, kështu jam njëri lumë tërë, sanë të mecin mirë. So më të temi që bazohesh në histori personale, amo personale për realizime dhe teksteve? Kombinem, ka pjesë personale, ka pjesë që edhe nashta në biseda, kur t'i bojnë atë qiftet ose kur folë me një femën, i thojna, edhe që ato i mundu mi fut në tekst, edhe po, normal, bazona pak edhe pjetës personale, pak shka në ndodhë, edhe del një kongë, një seni kompletum që del shumë real, del një ndjenë e vërtet. Videoklipi mund të konsiderohet që është i thjeshtë, por me gjithat po përqen mesazh. Besoj edhe kjo ka qenë qëllimi kryesor në kohën kur edhe është bërë regjia e klipit. Po, ju mundu me sjell një frym që se shofë me shumë shpeshim, su gjithune po qiftet me skinat ndryshme, në shtratë, etjera, po kësa jere kena ardhë pak më artistike, ato dy zemra janë vlerë shumë të maja sepse janë punu me për njerëzve të naj, për profesorat të ndryshëm, edhe ato zemra simbolizojnë, dhe me thonë, dhimbjen, që shaja e ka zemra në ngurt, edhe zemra e me kuqe që anë gjithë më këmë pasë mshirë për të, po ka qenë më katare, kështë që besoj që sa të del një tubë, kene me kuptu krejt, hele ma mirë. Po e rikujtoj edhe njëherë që në ora 19 do të kenë rastin që ta shrojnë sërish, dhe nësa ekskluzivisht këtu në studio në ndërko po e shrojnë edhe videoklipin ata të cilët spatën rastin me ndëgju kongën ndërko sa e transmitu. Artë, verës na i rdhe me projekt muzikore dhe po mdukës që kur u dasht një periud ko gjaj gjatë për me esil një kongë me videoklip, që ka ndodhe? Sepse planet kanë qenë ndryshe, realisht. Po, si artist i ri, si artist që kom pas plane shumë të mdoja, po përshkak edhe Covidit, po edhe gjendjes, edhe jam njëri shumë perfekcionist, dhe më thonë nuk e qes klipin do si da, më nuna gjithmonë një gjithë detaj më kujdes, njërës të duhon, thjesht ka morë ko orendia e njërësve, dhe sa e kom bo kompletimin e klipit. Po ka dalë një R&B shumë e mirë, pëse ka dalë në në torë, tash është pandemija, ju në përzisanet, ju në bo mix krejt,
edhe nuk i dihet kort, po sa, po hecet insanat prap, po hecet insanat që kanë hecë verës, po hecin dimrit, dimrit çka hecet hecë verës, për muzikë po flas. Edhe tash të nuk është që ju këmë tu të kohës shumë, po thjesht jam perfekcionist, ju mënu me pru në njërën sa ma të mirë të mëndshme, edhe u mirë pritë shumë ma mirë se konga por, edhe kanë orë shumë sanet të mira me atë kongë. Por cilat ishin ndoshta ndryshimet ma të mëdha që u bënën tek projekti tash që do të publikohet sonte? Ndryshimet ma të noja, nashta aja ka që marë mbi edhe tema nuk ka qenë qysh një fema në me lëndu një moshkull, ose qysh e kom pas eksperiencen, po u konë thjesht dedikim fenomenit femën, se këtë femën atjelën për ndesha si pas me, dhe kom dash me dediku që për bukurinë e femrës, kurse kjo është pak më e dhëmshme, kjo është pak më e prekshme, është një frym pak më ndryshe që se kanë mësu dhe po artin, me një balat t'il edhe e kanë kërku qitë artë. Audienca ka kërku qitë artë, supportuset e mi e kanë kërku qitë artë edhe javë s'jela ma në fund sot në 90, po e keni pasat ekskluzivitet që ta adrina. Me gjithat në intervjistën e fundit që patëm realizu, patën qenë në planë edhe disa bashkëpunime, qka ka ndodhë me to? Bashkëpunimet pritën me ndodhë, nuk po foli kur gjithë se s'kam qafë me foli para kohës, po normal që kina me pas, njëherë për njëherë në reportajin tem me vazhdu njëherë veç thëllë, po nuk i djetë, verës nuk i djetë, s'po foli shumë s'u zbulaj se. Mbetët me u po. Da mirë surprizë. Faleminderit për gjitha këto detaje që na dhe duke e marë parasysh zonin që e ke, unë edhe para përgadita thash për mundësin me këndu diqka, bashkë me Florentin. Qëfar dhe nëse kiti në rekomandim? Cila është preferenca jote? Po s'pe di. Një këngë që e kishe këndu ma për qefe live. Me i balod. Me të skena, amo. Të skena? I sigurisht që po. Okej. E performuina i muzë shkonja ime? Ome. Hajde. Po e ndëgjojmë një performance live të Arti duke e marë parasysh talentin që e ko. Mikrofonin, Art. Muzë shkonja i... Tash. Një sekund. Mikrofonin ma nalt. Manart, halo, parës se po është mirë që qështu. Ashtu, jo, Manart, Florent. Halo, Manart. Merë e kështu mikrofonin, mas lete. E për këjtë për qatë pyrë. Na ka qëllu i gjatë, Arti, fizikisht. E qështu. Jej, përvojnë gjë edhe pak që atë është i ka vendë sot dushë. Okej. Mojzë shkanja ije, shikimit më djek si zja. Parimit që ndojmë të dy, në zemër kemi ma. Mojzë shkanja ime, shikimit më djek si zja. Plan njumit që ndrojmë të dy, në zemër kem një ma. Kujtoje një zemër djali, që dashuron. Kujtoje një dashurit sinqet, që ta dhuron. Kujtoje një zemër djali, që dashuron, kujtoje një dashurit sinqert, që ta dhuron s'të harron. Artë falinderit shumë, knaci e veçan që ishë në studio, e aqë më tepër që ndëgjume dhe duke performu live. Falinderit juve, shpesa që shimi edhe artja për projektet e rodhës, ishte shumë knaci. Sigurisht që po, kështu që puna në vazhdim do tjetë e gjatë për ty, pa diskutim që do të takohemi. Tash përshpresoj me dyshim përshkoj me një kong.